Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nga zemra të këtruri, do befasojnë i më që do ju ndollë nëse konsumoni 100 gram fara kungullit gjdo ditë. Fara të kungullit janë medicinale dhe rekomandohen më shpesh si një lach efektiv dhe i padëmshëm kundër krimbave dhe shiritave dëzorve. Ato mund të meren nga fëmijët e vegjël, në nënat që ushqenë fëmijën me gjitë të mëshuarit, si dhe bë ata me sëmundje të mëlqis. Farra do të lehtë të në problemet të personave me prostatë dhe këshillohet të konsumohen gjdo ditë. Ato përmbajnë në të cila ndihmojnë në personat me prostatët të zmadhuar dhe mund të parandalojnë në shëndrimin të testosteronit në një formë shumë më të fortë të kësaj hormoni, i cili shoqërohet me zgjerim benin të prostatës. Farat të kungullit përmbajnë acidejë ndyrore omega 3, i cili është një produkt i një ori zemrës, por edhe i humorit të mirë. Gjithashtu përmbajnë proteina cilësore, në 100 gram ka rreth 54% të dozës rekomanduar ditore. Një grusht me fara dhe të përmbajnë më shumë proteina, se sa gjende në një biftek me malësime satare. Për më te për ato janë një i shkëllqyër i aminoacideve tripofan dhe glutamat, të cila ndihmojnë në ullin angthit, ma dhe dhe në trajtimin e nervozizmi. Farat e kungullit përmbajnë një shumë loj mineralesh, nga magnezi, mangani, proteina, bakër, zinc, dhe nutricionistët i kanë konsideruar gjithmonë si farat më të shëndechme për të përfshirë në djetat ushqimore. Në këtë video do të listoj marsyhet përse duhet të konsumoni qdo dit farat e kungullit. Duk i konsumuar qdo dit farat kungullit do të përmirsoni trupin të vaj me përbërës anti-inflamator. Vaj farave të kungujt dhe prunë si një anti-inflamator, i cili përdore në trajtimin e artritit, por pa efekta anësore. Përfitimet për gratë që sapo kanë dal nga periullat e menopauzës, janë të mëdhaja nëse përdore një këto fara. Vaj farave të kungujt është i pasur me fitoestrogen naturor, të cilët mund të ndihmojnë në, në rritjen e konsiderueshme të kolesterolit të mirë HDL, në ullën e tensionit të gjakut, në qetsimin e dhimbjeve të kokës dhe simptomave të tjera që ndollin edhe pas menopauzës. Do të rrisni imuniteti. Farat e kungullit janë të pasur me zinc, një mineral të lbësor, që luan një rol të rëndësishum në sistemi një mod. Institutit Komtari Shëndetit rekomandon 8 mg zinc shdo dit për gratë të rritura dhe një filxan fara kungullit përmban 5.6 mg. Ato janë të pasër me antioksidant. Farat e kungullit janë të pasër me antioksidant. Ato përmbaj në format të ndryshme të vitaminës e, acidet fenolike dhe gjithashtu fitonutrient të ndryshme për organizmi. Ato janë në burimi më i madhi vitaminës B komplekse. Farat e kungullit janë një burim shumë i mirë i grupit të kompleksit të vitaminës B. Këtu përfshiet riboflavin, tiamin, një ancin, vitamin B6, acid, pantotenik dhe folate ato ofrojnë në shëndet të mire dhe për zemrë. Vedëm një e katër taj një kupe me fara kungulli përmban gati të gjysme në së rekomanduar ditore të magnezi. Magnezi është jetik për funksionet fiziologike. Konsumimi farave të kunguli disa orë për para gjumit, mund të jetë i dobishëm për të siguruar trupit të e nevojshëm për prodhimin e melatoninës dhe serotoninës, hormonit të gjumit dhe ato të qecisë. Ato janë ato pasura me protein me bazë bimore. Farat e kungullit janë një burim shumë i mirë i proteinave, dhe 100 gram fara dhe të ofrojnë 30 gram ose 54% të dozës ditore dhe proteinave. Ato janë ato pasura gjithashtu me kalju. Një filgjan me fara kungullit do jo siguroj gati 600 mg kalju. Kjo mineral ndihmonë të kurje në mushkujve, në balancimin e mineraleve, në regullimin e lëngjeve dhe mbajtjen bajtinë në kontrol të presionit të gjakut. Farat e kungullit janë më të vërtet të vogla, por përfitimet e tyre dhe vlerat të shqyese janë më shumë të mdhaja për organizmin tuaj. Nëse ju hani të pak të 100 gram fara kungulli, du të mërni sasine nevojshme të jëndyrnave të shëndechme në trup, magnez, zink, gjithashtu. Përëndaj në këtë video du të sjedhin përfitimet që mërni nëse hani një, ha një farat e kunglit. Farat e kungullit ka në vlera ushqyese. Ato janë të pasur me fiber, karbohidrate, proteina, yndyra, vitaminë K, fosfor, mangan, magnez, hekur, zink dhe bakër. Farat e kungullit janë të pasur me antioksidat. Ato përmbajnë karotenoide dhe vitaminë N. Antioksidantët që gjëndën të farat e kungullit, luftojnë inflamacioni mbrojnë në zemrën tuaj nga sëmundjet. Farat e kungullit gjithashtu mbrojnë në qelizat nga radikale të lira. Farat e kungullit dhe të reduktojnë në rezikon për të prekur nga tumoret dhe të përmirsojnë në shëndetin e prostatës dhe të fshikëzës urinare. Ato janë të larda me magnes, të të ullim presionin e gjaku dhe, dhe të të mbrojnë në zemër nga sëmundje. Nëse keni probleme me gjumin, këshilohet hanin sa më shumë fara kungulli, pas ju ndihmojnë në rigenerimin e gjumi. Ato janë i burim naturali tripofanit, një aminoacit që mund të ndihmojnë në nënzitjen e gjumit. Nëse doni të do vërsojni, përfshini edhe fara dhe kungullit në djedën tuaj. ato dhe ju ndihmojnë të qëndroni të shëndetshëm dhe të do vërsojni më shvej. Ato mund të përmirsojnë edhe cilësine e riprëlimi. Falë vlerave të tyre të shumë ato mund të përdoren si një larmi e gjërë për rritjen e shëndetshme të riprëlimit dhe për fuqizimin e organizmi të Andaj edhe shumë ekspertë rekomandojnë ato të përfshihen në dietat ushqimore për të rritur vlerat e organizmit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë buni të like. Do ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Farat e kungullit janë të pasur me ushqyes të rëndësishëm për shëndetin. Pal vitaminave dhe mineraleve, farat e kunguit janë ndër të pasurat për trajtimin e problemeve të prostatës, artritit edhe depresionit. Me gjitha të konsumimin të të shëqyruen me disa efekt anësore për të cilat duhet të informohen e nga mjekët. Ato mund të ofrojnë në benefite kundër dhimbjeve të stomakut. Kur konsumohen në sasi të madhe, farat e kunguit shkaktojnë e dhimbje në stomaku, sasi e madhe e ndyres akumuluar në stomak dhe të shkaktojnë dhimbje, për pasoj ekspertët rekomandojnë Ngrënjene të pak të 100 gram fara kungulli në ditë në mënyrë që të mos shkaktoni probleme në stomakun tuaj. Plakja e tepër dhe përtypja jo kërrekte mund të shëqyruhet me përthithje problematike të ushqyvesve të farave. Farat e pjekura krukante mund të përmbaj në vitaminën B6, b 12 dhe C. Farat duhet të, të, të piqin në temperaturë të ullët dhe duhet të shtypen si duhet dhe jo të gëltiten me njerë. Gjithashtu të regoni të kujdeshme sasin e farave që konsumoni në mënyrë që të mos filoni të shtoni i peshen e tepër. Farate e kungullit njën gjithashtu si pepita dhe në termin spanyol-meksikanat të regojne dhe vlera e tyre. Ndryshen nga farate bardha dhe forta nga një kungull i gdhendur, shumica e farave të kungullit të blerën në supermarket nuk kanë në levoshga. Këto fara pa levoshgje shilet mund të shiten në mënyrët të ndryshme. Farat e kungullit dhe vaj tyre konsiderohen si nga lëndë të ushqyesë më të mira që mund t'i ofroni organizmi. Farat e kungullit përmbajnë antioksidant si karotenoide dhe vitamina E. Antioksidantët mund të zvogullojnë inflamacionin dhe të mbrojnë në qelizat të nga radikale të lira të dëmshme. Kjo është arsua përste konsumimi i ushqimeve të me antioksidant mund të ndihmojë në mbrojtje kundër së mundjeve dhe mendojë se nivellat e lartat antioksidantëve në farat e kungullit janë në pjesërisht përgjejtë për efektet të tyre pozitive në shëndet. Në një studim vaj fara dhe të kungullit, zvogëlon inflamacioni në rastin më artrit pa efekta nësore, nërsa kafshe që kishë një ilaç anti-inflamator pësua efekte negative. dietat e pasura me fara dhe kungullit, janë në me një rezik të reduktuar të tumoreve të stomaku të gjirit, mushkërive, prostatës dhe zorës të trashë. Një studim i madhë vëshgjimo është zbuloj në e tyre të lidhur me një rezik të reduktuar të personave që vuajnë nga këto probleme. Studimet të tjera së gjërojnë se, lignanes në farat e kungullit mund të lua një rol kyç në parandalimi dhe trajtimi në problemeve dhe të tumorit të gjirit. Gjithashtu ato të të përmirsoj në shëndetin e të prostatës dhe të fshikëzis urinare dhe janë të pasura me magnez. Farat e kungullit janë një burim nga më të mirë natural të magnezit një mineral që shpesh mungon në djetat e shumë popujve përëndimor. Në shëba arreth 78% të rriturve ka në një konsum të magnezit në sasi ditore të ulta dhe kështu mund të marim farët e kungullit. Pas i ta dhe këtë video dhe juftu ja ti bonit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuk.